sapo dënëm nga dieti ndërkohë. Dhe këtu nuk është një rezort, është më shumë se sa kaq, duket sikur është një qytet me vete. Ka këtu këtë kamerë dhe ta shohi. Kjo është vetëm pjesa pishinës pasi më kam dalë nga dieti, por ka shumë. Dhe Titanic Luxury më ka bërë pështymin se me sa ka parë, falni po këtu kënaqësia ka lënë zulimit, me sa kam parë në të gjithë Ballkanin, në rezortet të pafunta, nuk kanë vetëm diçka e bën rehatin, çmimet e mira dhe të lëvërtishme, natyrën, balet edhe kotrat përballë, i qepitën i rreth shërguar nga një bekim i Perëndis dhe padyshim dhe dashurinë.